Mirë, në optikën tënde, pse vajzat janë shumë të dhëna pas futbollistëve? Pse janë të lakmuar në një farë forme? Për cilat arsye? Për 1, 2, 3, 4. Po e para dhe kryesore është se kam parë nga jashtë. Se edhe më përpara ky trendi nuk ka qenë tuke ne, tashmë është bërë pak po themi më i prekshëm. E para kjo nga jashtë, mendojnë për një jetë kjo ka ndikuar edhe negativisht, Mendoj për një jetë, po, vijo shtjellimin? Sepse për ata të cilët duan një jetë, po themi, normale, pa të dalura shumë, ka krijuar atë impakti negativ që ai është sportist, kështu që se ke për këtë punë. Kështu që kam menduar lidhin me të ardhmen, me siguri, me të mirat financiare. Përveç të mirat financiare, kam menduar është për shpejt, mendoj unë. Pra, ideja është që bëj qef në fillim, sa është në atë, po themi në maj, po vazhdoj karriera e gjatë, vazhdon edhe lidhja, pa paragjykuar në këtë raste, po duke qenë se në kohët e tashme është vështirë të flasësh në fillimet të një lidhje për një lidhje afatgjatë, mendoj që këto janë arsyet kryesore pse shpesh ndodh. Pra, fama e përkohshme, po themi.